ones, welcome back and happy Friday. Today it's June 5. Another vlog. Ja ku jemi edhe me një video tjetër today, another vlog. Today we celebrated the 13 vite Rodan Dagen. Kështu të kom qu Rodan Dagen apo Red Day, të cilën edhe po e festojmë, ka është i 13 vit. Do ta celebrojmë, do të shkojmë në kryeqytet, do të shëtisim, do të bëjmë shopping, të këqyrim gjana të cilët i kom pas në mendje, apo më i mi marrë apo jo, dhe kështu që po vazhdojmë edhe ditën e sotit me një video tjetër me Rodan Dagen 13 vite. Të shohim sa si po ja bëjmë. Ue, përsëri në kryeqytet, dhe jemi duke shkuar. Të kemi me syzat e mia. Shiko, se e gjuajta prap këtë miun edhe po e marr, 2 euro i gjys, edhe po e marr me veti edhe pse pakës është. Por, miu që po mban këtë edhe po këqyrim diçka tjetër tani. Shiko se sa e mirë që kjo, shiko. Për fall, summer, sa e bukur. Shiko që të lule sa të mira. Wow. Edhe, qyre për fall. Sa është? Një gjys. 1 euro e gjys. Shiko, edhe qëta kom harru me marrë. 2 euro e gjys edhe që kjo. Edhe qëta po e marrë. 2 euro e gjys, 2. Ma, tash ti po e vrejta qëta. Edhe që kjo, shiko. Shiko sa e bukur. Për mace. Okej, që koshtë edhe kjo këtu. Edhe ja ku janë këtu nalt. Ku i kanë leju, që tash unë i harrova këtu. Edhe që të dyja po i marrë. Sta që shtat. A dhe shka, qëta po e lo qëtu, se si duket është prish. Po e marrë një qëtu nalt. Qështët. Okej. Shiko qëtu që janë. 79 cent. Këtu për lule. Shiko. Shiko, ups. Të mira. Që kjo po më pëlqen. Edhe qa tjetër, shiko. Që tu janë qyre. Qyre. Interesant vizartin që kjo. Wow. Shumë interesant. Edhe që kjo. Shumë e bukur. Qështu. Okej, unë që të dyja po i marrë. Edhe mi jush. Edhe qështu. Që kjo e bukur. Shiko që të trija sa të bukura, home. Wow. Shumë sene të mira kam pru. Qështët edhe qenina. Që zogu. Që kjo zogu, sa është kjo zogu? Nuk ka një. Edhe. Edhe. Qyre. Që kjo shpisë po t'jam i marrë që ta e kemi edhe atje. Qështët. Kjo sa interesant. Ok. Shiko për summer. Që atje që shtët. Sa interesant që kjo qëtë. Shiko, astronaut. Oh, pasha, qënë, qënë. Oh my gosh. Wow. Qëre edhe shtë. Oh, sa interesant që që janë. Shiko! Ui! Shiko, kemi marrë gjona shumë të bukura, si të edhe tesha, shiko. Edhe fantastike sene kemi marrë. Kështu është. Edhe po shkojmë tani në qytet. Shiko. Astronautët e vegjël. Kafe të Ue, ja ku jemi tani këtu në qytet, edhe ishim te katedralja, edhe i kemi kry, sot i kemi marrë gjitha që kemi dasht, kështu që të shohim se do t'ja bëjmë tani. Do të hajmë edhe drekë. Shto, shiko. Shishe. Shiko. Po marrim ëmbëlsira. Oh. Wow. Edhe qito me shëndet. 4:40. A do një pjesë është kasta? Ka dale, jo, se i ka, po. A do një pjesë mas? A kemi të bashka ju? Jo, ona i vesh pateti të e punë para. Ja ku jemi këtu, po e marrim që burger Agora. Edhe që kjo British burger, chicken burger, chicken burger. British burger. Okay. Sa duhet me shtyp? Yes. Shiko se sa. Qëto pjesë shtët. Ku po kthehemi tani? Në shtëpi ngrohtë 27 gradë Celsius, që se në të shkurtër. Edhe me çorapa të shkurtra. Edhe kështu. Ue, ja ku jemi dhe ja ku kthyem, ishim në një shëtitje në kryeqytet, shumë shpejt mrena ditës, po shkojmë po vim për shkak se kemi kryeqytetin afër këtu për 45 minuta, kështu që po shkojmë, po shëtitim e po kthehem. Ua, kemi marrë gjana të bukura. Shiko se sa mirë, e kena marrë. Ue, sa bukur kjo 2 metra më duket. Po, 2.35. Oh! Shiko, kjo është me këto, kështu si njëjtë. A pse? Wow, fantastike. Fantastike. Duhet ta bëjmë edhe një tjetër, another video Wizarding World, për shkak se kemi. Ah, e kom në shtëpi, e kom në shtëpi tash. Shiko se sa e bukur, sa e mirë, do ta vjere tash dikon këto për me lon për gjithë, shembull, ose qëtu, ose mja bo një vend, qëtu, qëtu, po, qëtu, qëtu dikon minin me lon, ama kjo miu këtu, miushi, wow, e kom pa me se sa, edhe, okej, miushi me nejt qëtu, edhe, e komplet qëto, edhe kom e lon tash qëtu, pse? Qëre, si kjo knena këtu? Por me këto këtu. Kish edhe me 4, me 4, kom e marrë edhe me 4, ose me lon qëtu poshtë, ose me lon qëtu nalt dikon, qëtu nalt me lon dikon, edhe dal nga dal kom e marrë edhe një. Kom e marrë edhe një, kështu që edhe një another Wizarding World video do ta bëjmë e pastaj të shohim. Ja ku jam. Këtu edhe jam të këqyrë program këtu që po mbahet Farm VIP Film. Me shumë respekt, me shumë vlerësim dhe me shumë Po e mbyll zërin edhe e kam ly qëtë gisht, është gishtin e kam ly edhe qëtë, kështu që nuk ka internet, jam me internet 5G, kështu që po shkoj me flajt edhe pe përfundoj këtë video edhe po e përfundoj kështu të shohim. Oh. Për me përfundu video. Oh. Qëta po të me mbyll. Maybe tomorrow e bëj një video tjetër me Wizarding World 11, episode 11. Oh, sa shumë. Këtë herë, që kjo të me mbajtën edhe pak. Okej. Eto. Po e mbylli. Të mbylla që dere dhe qëto. Qyre është ora gati 1 e natës, akoma e kom hapën derën, do më thënë është nxehtë. Është nxehtë. Oh, shiko, është qelë dera. Po e mbylli. Okej. Edhe po i ndreqi qëto, po i rregulloj për Rödandagen sot patëm erdhën vëllezërit, erdhën fëmija vëllaut, erdhën të gjithë, jemi knaq, edhe, ma, që dalë kjo këtu? Pse? Qështë të mirë? Shumë gri. Okej. Pa e përfundoj. Kjo pra është edhe tëra. Sa i përket edhe kësaj video që kem përgatit për sot, gjithë ju që pëlqen video mia, bëni like, bëni subscribe për të gjitha video mia në kanalin tim në Lifestyle Channel. Bye bye and see you next video.